Një arsen alarm më shtë rënda është sekuestruar nga policia e Tiranës në zonën e Katundit të ri në Yrshek. Si pas burimeve dyshohet se kjo banesë ishte bazë e grupeve kriminale dhe përdorej edhe nga vrasësit me pagesë. Në pranga ka rënë pronari banesës Gëzim Haroku, njëkohësisht i identifikuar si autori i breqërisë së plumbave ndaj kompleksit Eiffel, në pronësi të Enver Çaushit ndodhur 4 ditë më parë. Duke hetuar për zbardhjen e kësaj ngjarjeje, policia ka arritur të zbulojë dhe banesën që përdorej për fshehjen e armëve të rënda. Policia njofton se janë sekuestruar 15 armë zjarri, një mitralos, 7 kalashnikov, 3 pistoleta, 2 arma automatike MP7 e të tjera. Gjithashtu janë sekuestruar 10 granata dhe një sasi tritoli, 2 motor sportiv dhe një automjet. Ndërkohë po punohet për arrestimin e Irigers Mihasit, i cili dyshohet si bashkëpunëtor i Harokut. Armët janë dërguar në laboratorin e policisë për t'u nënshtruar verifikimeve nëse janë përdorur në ngjarje të tjera kriminale.